Çfarë ndodhi, gënjeshtër makabre, fifish për thenash, për kush janë këto njerëzit që kanë kaq shumë guxim? Ndërkohë një lajm vjen edhe nga Lediona, teksa i shohet droni me mesazhin e fort. Lajmet e rremi që qarkullojnë në mediat shqiptare kanë shqetësuar një tjetër personazh publik dhe bëhet fjalë pikërisht për këngëtaren e njohur Fifi. Artisti e dashur e publikut shqiptar ka ndarë me ndjekësit e saj një shkrim të një portali i cili shkruan se Fifi ka humbur 18 kg pas lindjes. Dhe në fakt ajo që ka acaruar më shumë këngëtaren është fakti se raportohet se ajo ka dhënë edhe një intervistë për një gazetë online. Duke cilësuar artikullin një gënjeshtër makabre, Fifi ka sqaruar gjithë ndjekësit e saj se nuk ka dhënë asnjë intervistë të tillë dhe vërteta është që ajo nuk ka humbur as shumë kilogram. Çfarë është kjo gënjeshtër makabre? Shkruan Fifi bashkëngjitur me postimin e saj në Insta Story. Teksa vion, unë nuk kam humbur 18 kile dhe nuk kam përdorur kapsula dhe as nuk kam dhënë as një intervist në as një gazet. Për këtë gazet që nuk i gjendet linku në as një vend, për kundrazi unë gjatë shtatë zanis kam shtuar 18 kg dhe kam hequr vetëm 12 kg. Ujrat e bebit apo ku di unë se nuk futem në detaje. Kush janë këto njerëz që kanë kaq shumë guxim që të shpifin në këtë mënyrë? Ka reaguar artistja duke thënë se këto shpifi i kalojnë kufit e normales. Ndërkaq që lajm tjetër vjen edhe nga Lediona, e cila është një nga lojtarët më të komentuara në Big Brother vit 3, si një banore me karakter të fortë dhe të guximshëm, dhe që jo pak herë ka debatuar me të gjithë banorët, duket se ditët e fundit ajo është përmendur shumë në media për veprimet që bëri kundra Romeos duke i thyer vezën në kokë, por me sa duket edhe fansat që e mbështesin gazetarin janë të shumtë. Një dron ka mbërritur sot në shtëpinë e Big Brother VIP nga piloti Arber Gjaja për Ledionën, teksa në dron shkruaj Lediona Black Panther, vazhdo kafshimet. Nuk dihet akoma nëse Lediona apo banorët e tjerë kanë parë dronin, por zakonisht produksioni fut brenda kur vin drone në mënyrë që ato të mos marrin mesazhe nga jashtë.